Gjithmonë. Qatëherë, kur të ndodhë, ndodhë. Pse? A, kjo është... Qysh është kjo? Qysh është kjo? Qysh po menon ti, vlla? Po që je tu folë, vlla, qysh je tu menu ti? O e qi, kanë zëmë qysh je tu menu? Ti po bën një propagandë në publik, që të nxjerrësh Laertin që këtu. Se Laertin ti e di që e ke më vështirë se Bonën me nxjerrë që këtu. Edhe me këtë rast, bëj dhe empatikun, unë. Bëj edhe atë që po manin për Valbonën shumë, se është shumë e lënduar nga dashuria. E hajde Gletako, e janë një si komentuesja e lujës tam. Po, atë që po bën tani po. Po që të fol bre Egle, po që të fol. Më shiko mua të bëj një gjë të tillë, për Zotin e madh, nga mëngjesi deri në darkë komentoja. Nuk e bëj kurrë. Vallai nuk e bëj kurrë. Jeni pa qanajt për qëtë arsye, qëtë sallat pas e hongsha. Për që të folë, vallë, pasha Zotin. Vallai, ja. Mirë. U pasha këtë di që kam pëlqe me nejtë me ta. Seriozisht. Kur gjë nuk kam. Mirë. E di që i meni këtë skenat për loj, e di, se për shembull që dhëm, unë muna me këshyrë këtë me një sy tjetër. E di, muna me i fellit. Kësha mujtë me thonë, e që ke dhomë, është dash me konë ndryshe, ndërsa në mi pas që atje ma ndryshe, do që të ma ndryshe. E di zemër, e di pa dhomë a dhomë. U tregova dhe unë çik më e sinqertë se ç'duaj. Po po, dhomë a dhomë. Që ke dhomë është? Nuk mund është ti me thonë ja, po le këtu si ja. Jemi këtu. Po, kështu e shoh. Megjithatë shiko. Nesër është prime, do që të jetë. Nëse Valbona del, do më vi shumë keq që do të iki gjithë kjo energji e mirë që kemi këtë ditë. Ah, ja tani kom rëzonën. Po. Harrova që edhe të ajo një shek të sa herë që po denigrojnë. Po ti veç kaq jetë më bërë. Po nëse ti ke zgjedhur këtë lloj. Ti më ke shkatru këtë jetën mu. Po e vërtetë është. Ja. Ja, zama, me kam hajgore, hajgore. Ama... Unë që po du më knaqë me njëri tjetër. Për krejt kërkoj falje, për çdo send këm kërku, që do më falë, që s'do në okej, në rregull. Po unë e di që ti më falë. Hmm? A mi ke falë krejt? Po, po ke di. Ore. Po a mi ke falë, moj? Ha? Unë mundem me të falë, që me qenë vetë... harru. Po, pa tjetër, që me qenë vetë e qetë me veten time, mos mbaj pengje, mos mbaj mlefe, mos mbaj... Po. Se mua më ngelet. Po. Ti vazhdon qefin tatë. Po. Po të të kem, të të shikoj do me thënë kështu si shok, të rrimë, o, bëjmë gallatë, nuk e kam shumë vështirë. Se nuk më bën mirë. Okej, po, unë e kom u mënu, me të majtë largë.